Në Kosovë, si pas të dhënave të policisë që nga fillimi i këtij viti, 4 gra kanë humbur jetën si pasojë dhunës në familje. Vetëm para dy ditësh në qytetin e Prizrenit në Kosovën perëndimore, një burr vrau gruan e tij. Policia gjeti në vendin e ngjarjes 15 gëzhoja plumbash. Sepse nuk është një problem mes shiftit kur të vrahet me 15 pluma një grua midis qytetit. Nuk është problem i shiftit, është problem i shtetit, sepse tu ka vrarë një qytetare e Kosovës. Luljeta Demolli nga qendra e Kosovës për studime gjinore në një bisedë për Zërin e Amerikës u shpreh shqetësuar me shtimin e numrit të vrasjeve të grave. Është rrit numri i vrasjeve të grave viteve të fundit. Vetëm viteve të fundit i kemi 15 gra që janë vra, kryesisht me arsytimin e të qenë unit gru. Po ndodh një femicid në Kosovë, 15 gra me u vra për një kohë kaq shkurt në një vend kaq të vogël është shumë një numër i madh. Dhe marë parasysh këtë numër, me të vërtet mund të themi që jeta e grave dhe vajzave është në rrezik fatkeqësisht prej burrave, dhe prej antarëve të familjes tyre. Do të thotë rreziku nuk po vjen prej dikan nga jashtë, është rrezik totalisht prej antarëve të familjes, që është një tragjedi shumë e madhe. Adelina Berisha, nga rrjeti i grupeve të grave të Kosovës, thotë se problemi kryesor në shoqërinë e Kosovës vazhdon të jetë mendësia patriarkale. Shfrytëzimi i pushtetit, mendimi se burrat janë më të rëndësishëm se gratë, se jetrat e tyre janë më të rëndësishme se ato të grave dhe se ata kanë drejt të bëjnë çfarë dojnë me jetrat e grave. Është shumë e thjeshtë kjo. Është sepse nëse filloj me gjithë arsye tim, atëherë ka me qenë edhe e rrezikshme kjo për shkak se dënimet më ndej mund me qenë më të ulta për këta vrasës. Shumë shpesh është tentu që të ulën, të qëndru mbrapa qapë e dijun e arsye timeve të ndryshme duke thënë se ju kemi traumat luftës, se ngjajshëm, po traumat tila ka pëthuj se gjdo qytetar i Kosovës, mirë po kjo nuk nga bënd gjithve vrasës. Ky rast i fundit me 15 pluma që është vra një gru, duhet të shkoj në bord për jetë shumë, definitivisht. Vetëm një denim meritor, ndoshta e rritë vedien që të tjerët mos të bëjnë diçka të tjilë. Përveç ashpërsimit të dënimeve për kryerësit e këtyre veprave, veprimtarët thonë se duhet të trimrohet raportimi i dhunës qoftë kur ndodhë brenda familjes apo jashtë saj, ndërsa bëjnë thirje për edukim më të mirë të të rinjve mbi aspektet e barazisë gjinore. Policia e Kosovës në një përgjigje për Zërin e Amerikës tha se gjatë vitit 2018 janë raportuar mbi 1500 raste të dhunës në familje, nga të cilat në mbi 1200 raste viktima janë gratë. Ndërsa gjatë periudhës janar-qershor të vitit 2019 janë raportuar 785 raste të dhunës në familje, nga të cilat në 620 prej tyre viktima janë gratë. Ndonë se raportimi rasteve të dhunës si pas veprimtarve humanitarë shënon rritje të ndërgjithësimit për këtë qështje, rastet e raportuara me gjithatë nuk pasqyrojnë për masat reale të problemit, me që edhe mëtej dhuna në familje trajtohet si problemi brendshëm që duhet të mbetet brenda mureve të shtëpisë. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.